Leo dhe miqët e tij duhet të zbulojnë për çfarë shërbejnë syzet e gjetura në shpellën e piratëve. Rregullimi i këtyre syzeve do të na çojë patjetër tek e dhëna tjetër. E po si pa? Këtë nuk e di akoma, por po e mendoj. Por Leo, duhet të nxitosh pasi me shumë mundësi piratët i kanë marrë syzet origjinale dhe nuk do t'u duhet shumë kohë për të kuptuar se ku duhet të shkojnë. Ke shumë të drejtë, Gioconda. Por un kam një ide. Atëherë, Lorenzo dhe Tilio do të shkojnë të përgjojnë piratët. Ndërkohë un po mendoj diçka. Do t'ishte mirë sikur të mos kishe folur, Gioconda, edhe sot që doja të mblidhja disa manafera. Mos ndoshta ke frikë? Shkojmë, Tilio. Të përqëndrohemi. Këto syze do të na japin një të dhënë. Duhet ta gjejmë përpara Leos edhe miqve të tij. Por un nuk po kuptoj asgjë. E vetmja e dhënë mund të jetë pikërisht dhoma e murgjeve. Me siguri që atje do të jenë përdorur këto syze. Atëherë çfarë presim? Shkojmë një herë në manastir tek dhoma e murgjeve dhe të kontrollojmë. Nëse e gjejmë Leon te dhoma e murgjeve, do t'i lëshoj insektet e mia të pamposhtura kundër tij. Do të shkoj unë dhe Gotardo. Do të marri me vete edhe skifterin që të jemi në kontakt. Dakord. Skifter, ndiqi. Unë po kthehem tek magjitë e mia. Syzet për të shkruar apo jo? Logjika më çon tek dhoma e të shkruarit, por fatkeqësisht se çka diçka që po më bllokon, Gioconda. Mos mendon se është një dhënë shumë e thjeshtë? Ndonjëherë gjërat e thjeshta janë më të mira, si për gëdhelit për shembull. Po them vetëm se deri tani enigmat kanë qenë më të ngatërruara se kjo. Kurse kjo në fakt më duket shumë e thjeshtë. Nuk po mundem dot që ta kuptoj. A thua Tilio dhe Lorenzo kanë arritur të zbulojnë ndonjë gjë? Tilio, arrin të shohësh ndonjë gjë? Nxitojmë, Leo mund ta ketë zbuluar enigmën në këtë moment. Mendoj se po shkojmë drejt kullës së manastirit. Si mendon ti, duhet i ndjekim apo të shkojmë të kërkojmë për disa bimë aromatike? E kuptova, ti ndjekim pra. Gotardo, ti futu në manastir edhe ngjitu në kull, ndërsa unë po të pres këtu. Sa po të arrish, afrohu tek dritarja. Po pse duhet jem unë ai që duhet të shkoj tek kulla e manastirit? Po sepse unë jam sigurisht shefi. Ti, Dondolo, do të qëndrosh këtu me skifterin. Laura! Jam të poshtë! Mos humb kohë tani, po kërko diçka që të mund të na hyjë në punë. Shpejt! Po këtu nuk ka asgjë. Sa e bukur! Kjo do t'ishte mrekullueshme në dhomën time. Po i marrë këto libra nanie. Këtë herë më duket se ja dolëm. Po shoh se pas ke gjetur diçka. Sigurisht. Ishin të fshehur në një vend sekret. Tani të kthehemi nanie. A e gjetën thesare? Jo, vetëm disa libra. Ta shpresojmë të jenë libra kuzhine. Kam nevojë për pak frymësim. Këtë herë unë e ndjej. Librat do të na çojnë drejt thesarit. Askush nuk mund të na ndaloj, madje as Leo. Kini kujdes. Kemi për detyrë të ndjekim lëvizjet e Leos. Dhe pa na vënë re ai, duhet të mos flasim asnjë fjalë si peshqit. E kuptove Tutto Brando? Ej, e kuptove Tutto Brando?
Më thuaj, e kuptove apo jo? Po ti më the mos të flas asnjë fjalë si peshqit. Leo? Zbulove ndonjë gjë? Akoma jo. Këto shenjat e thyerjes që janë tek syzet nuk besoj se janë të rastësishme. E kanë një kuptim dhe un kam për ta zbuluar. Mbase janë një palë syze të thyera dhe asgjë më shumë. Ha? E gjeta. Po sigurisht një flutur. E sakt, shenjat që kanë lënë gjurmët e xhamave të thyer të syzeve janë shenjat e një fluture. Dhe atëherë? Duhet të gjejmë një flutur me ngjyrë blu dhe të kuqe në pyll, dhe kjo është e dhëna. E dëgjuat, një flutur e kuqe me blu. Shkojmë ta kërkojmë. Dhe nëse arrim ta kapim, Laura dhe Gotardo do t'jenë shumë krenar për ne. Faleminderit, Leo! Thej një flutur të kuqe dhe blu? E thashë ta dëgjonin Brandit për t'i çuar në drejtimin e gabuar, por në fakt ka të bëjë me folezat e fluturave. Më fal shumë, Leo, por nuk po të ndjek. E po tani duhet të fillosh të më ndjekësh. Duhet të shkojmë më një herë në manastir. Po nuk mund të kthehemi do tani tek shtëpia në pemë, edhe ti lajmërojmë që piratët kanë gjetur librat. Faj, mirë. Unë nuk dua të afrohem shumë pranë anijes, është shumë e rrezikshme. Jemi pothuajse shumë afër. Unë do të pres këtu, nuk do shkoj më tej. Janë libra të shkruajtur nga kriptograf. Duhet një kohë gjatë për t'i lexuar. Oh, prisni pak, shikoni këtu. Një hartë. Me siguri që kjo hartë është e Thesarit. Unë hartat i kam lexuar që i vogël. Shkojmë që ta qejmë. Mozo, vrasës, e jani me mua. Do të vijmë edhe ne. Thesari do të jetë i yni. Hej! Kam përshtypjen se duhet i ndjekim, ha? Atëherë, Leo, mund të më shpjegosh se ç'lidhje ka foleza e fluturës me gjithë këtë? Sigurisht, foleza e fluturave më kujton krimbin e mëndafshit. Mbaj mend që kam lexuar një herë se një murg solli në perëndim nga Kina me qindra foleza me krimb mëndafshit, që ndodheshin brenda një zgavre të një shkopi. Nuk e kam idenë se si të vinë në mendje këto gjëra. Dhe tani le të shkojmë në manastir Çakonda. Duhet të shikojmë sa më shpejt dhomat e rrobaqepsëve dhe të endësve. Ja ku mbërritëm. Nuk po shoh asgjë që mund të na ndihmoj. Hey, një moment, shiko atje Çakonda. Në fakt, ajo kolon ka formën e një shkopi, sikurse më tregove pak më parë për historinë e murgut me shkopin. Shkojmë që t'i hedhim një sy shpejt. Shiko sa kolonë e çuditshme. Ej, shikoj e pak këtë fluturën. Duket sikur do t'na tregoj këtë gungën këtu. Oh! Shiko, që nga një pergamen. Vendi është ky, jam i sigurt. Mozo, mos na hum më shumë kohë. Duhet të gërmosh pikërisht këtu. E gjeta! Mos! Ata gjetën Thesarin! Mos tani po që të shtuam! Çfarë është kjo? Mos fallësh një shaka! Po e gjeta se kush na ka vënë në lojë, unë!
Duhet të mendohem, por do tjetë të mërshme. Pra, thesari murgjve nuk është gjë tjetër vetë se disa përbërës për të bërë një supë të mirë me perime? Murgjit e kanë bërë për të humbur gjurmët. Mu duk aq e thjesht. I kemi kuptuar gabim shenjat e syzeve. Të kthehemi më një herë në anije. Le të shkojmë t'ja japin lajmin e mirë Leos. Jam i sigur sa i e ka zgjidhur enigmën tashmë. Më vjen shumë keq Gjokonda, por nuk po arrit të kuptoj asgjë. Prit pak. Këtu në fund ka disa vargje. Nëse e lexoni këtë fjali normalisht, nuk do t'ju ndodh asgjë e mirë apo e keqe. Sigurisht që të dhënat e murgjve nuk janë as pak të lehta. E po tani shkojmë tek shtëpiza dhe ta mendojmë këtë. Me siguri Lorenzo dhe Tilio po na presin. Edhe kështu Grigio nxori një patate, një karrotë edhe një qep. Ati i vinte për të qarë, por jo për shkak të qepës. Kurse ne në fakt arritëm të gjenim një pergamen antik, por për fat të keq nuk arritëm dot që ta dëshifronim. Hej, më dëgjoni, pas gjithë kësaj rrëmuje, çfarë mendoni ju se do të kenë bërë Brandit? Kemi gjithë ditën që kërkojmë këtë flutur në blu me të kuqe. Leo na ka gënjyer. He? Kape tuto Brando! Ja!